Sikur se thash, në këtë pjesë të tretë do të flasim për pushimet dimërore. Jemi në prag të festave të fundvitit dhe janë të shumtë ata që kanë bërë gati planet, ndoshta edhe rezervimet e hershme për të udhëtuar për festa. Për më shumë ne do të zhvillojmë një bisedë me Ane Ohila, i cili është ekspert turizmi. Zoti Ila, përshëndetje. Mirëmbrëma, faleminderit për festën. Faleminderit juve. Cilat janë destinacionet më të kërkuara nga shqiptarët për këtë vit jashtë kufive të Shqipërisë? Tani, edhe këtë vit kemi pak a shumë një deja vu të vitit kaluar, sepse nuk ka shumë gjëra që kanë ndryshuar. Kemi pak a shumë të njëjtat destinacione me kompanitë ajrore që vazhdojnë të ofrojnë destinacionet low cost, që është Ryanair, Wizz Air, në qytetet kryesore të Evropës. Stambollin kemi atë destemi që mban flamurin pararoj për sa i përket turizmit ose destinacioneve më të preferuara për shqiptarët që duan të ikin jashtë vendit. Është një destinacion që ka goxha vite tani dhe bëhet nisje çdo javë, kështu që kjo tregon realisht se ka interes vazhdueshëm të lartë. Pastaj kemi destinacionet klasike që janë për festat e fundvitit, është Parisi, është Praga, është Budapesti, Roma, Vjena. Këto janë destinacione që tashmë nuk ka më vende, që të jemi të qartë në këto minutat e fundit, kushdo që kujtohet për shkuar në destinacione të tjera do t'i kushtoj shumë. Por ka akoma në destinacione më pak popullore, mund të themi në qytete të ndryshme të Italisë, siç është Venecia, Verona, Pisa, në zona e Toskanas, domethënë mund të gjenden akoma vende disi të përballueshme ekonomikisht. Pastaj vazhdon edhe këtë vit Dubai, shumë më pak se sa që kishim një vit më parë, pasi janë ngritur kostot e fluturimit për atje. Por një destinacion të themi i ëmbël këtë vit për festat e fundvitit është Sharm el Sheikh. Këtu kemi 3 nisje me charter, 2 para fundit vitit dhe 1 në fillim të janarit, kështu që edhe kjo është një destinacion për ata që duan të shijojnë pak më shumë diellin. Në nutshell, këto janë ata destinacionet ku shqiptarët janë, le të themi, me preferencë më të lartë për të shkuar për momentin. Sa kushtojnë kryesisht paketat e udhëtimit që përfshin ndoshta natën e Krishtlindjes, por edhe mbrëmjen e vitit të ri? Paktën në këto destinacionet që ju thatë që janë, po themi, sold out të shitura, Vjena, Parisi, Praga, Budapesti, Stambolli gjithashtu. Këto destinacione kanë një gamë të gjerë hotele, kështu që për sa i përket buxhetit që njerëzit kanë, mund të gjesh edhe me buxhet të ulët, diku ke 200-300 euro për person për të ndetur një 3 ditësh, nuk është diçka e pagjetshme. Problemi më të madh që këto kanë si vende janë darkat gala. Darkat gala duhen rezervuar një muaj e gjysmë përpara. Nuk gjen vende, sepse nuk e kanë si traditë siç e kemi ne në hotelet e restorantet tona, që organizohen darkat familjare në mënyrë masive. Ata kanë shumë më pak popullor, veçanërisht natën e vitit të ri. Kështu që është vonë, një për të bërë rezervime, 2 edhe kostot varjojnë plus 100 euro për person. Domethënë darka që janë relativisht modeste në krahasim me çfarë organizohet në Shqipëri. Kështu që të themi për një familje në një destinacion popullor drejt Evropës, siç është Parisi, Roma, Vjena, Kolmar, Amsterdam, do të shkonte për një familje, le të themi, rreth 1.000-1.500 euro. Kjo do të ishte kostoja totale për festat e fundvitit. Kurse për destinacionet më afër, sigurisht që kostot reduktohen. Ndërkohë, cilat janë destinacionet më të veçanta që janë futur ndoshta në traditën e udhëtimeve për festat e fundvitit, ku bora nuk mungon asnjëherë, ku ajo atmosfera e ngrohtë e ndrrimit të viteve është shumë e theksuar krahasuar me destinacione të tjera, që nuk kanë qenë ndoshta 5 vite më përpara, dua të them. 5 vite më përpara mund të flasim për Lapland, por Lapland është një destinacion më shumë dëshirë se sa mundësi. Është një përqindje jashtëzakonisht e vogël e njerëzve që mund të shkojnë atje dhe të kenë atë eksperiencën fantastike me dritat e veriut, edhe krejt ajo eksperienca e Krishtlindjeve, sepse gjithçka atje rrotullohet rreth Krishtlindjeve. Po ai është një destinacion shumë i rrallë dhe tepër i shtrenjtë për familjet normale apo edhe ato që kanë të ardhur relativisht të mira. Pse sa shkon një po themi 2-3 ditë në Lapland? Sa kushton? Për një familje prej 3 antarësh, po them.
mund të shkon 2-3.000 euro, nuk është që mund të thosh në vetvete nuk është në një shifër jashtëzakonisht shumë e lartë, por është problemi i logjistikës për të udhëtuar për në Finland, është udhëtime tranzit, fluturimet ata i mbajnë, mbas edhe qëllimisht, sipas analizës që ne i bëjmë, i mbajnë të limituara që të mbajnë edhe kërkesën vazhdimisht të lartë që të justifikojë edhe çmimet që janë tepër të larta për mesataren e të ardhurat të rajonit tonë. Por ngelen destinacionet klasike, siç është Kolmari për shembull, është fantastik për këtë periudhë të vitit, është jashtëzakonisht popullor, jo vetëm për Shqipërinë, që po për ne jemi një vend shumë i vogël që të mbushim këto destinacione, po brenda vetë Evropës, ku evropianët shkojnë për të festuar Krishtlindjet ose për të vizituar këto tregjet e Krishtlindjeve që quhen Christmas Villages. Është Praga gjithashtu është shumë popullore, është Vjena shumë popullore, Parisi shumë popullor, Amsterdami shumë popullor, Barcelona patjetër, që është edhe vend më i ngrohtë edhe është e padiskutueshëm, edhe Dubai. Dubai fatkeqësisht këtë vit është me kosto shumë më të larta se sa një vit më parë për ne nga Shqipëria, për shkak të fluturimeve, se ka ndryshuar mënyra se si fluturohet atje. Por si destinacione të tjera të veçanta me dëbor, nuk është se ka shumë zbulime të reja, drejt me thënë, kështu që do doja të kishim diçka të exciting për të thënë që të ishte me të vërtet ekzaltuese, por jemi në një format përsëritës me vitet e kaluara, kështu që këto janë ato destinacione ku lëvizet me pak a shumë. Sa është zgjedhur, po themi, ose sa janë zgjedhur Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga shqiptarët për të udhëtuar atje dhe për të festuar Krishtlindjen, pa diskutim, por edhe vitin e ri? Tani, me Shtetet e Bashkuara, po jo vetëm, kemi edhe vendet që kanë përqindje të lartë të emigracionit shqiptar. Kjo është kategori tjetër dhe mënyrë tjetër udhëtimi. Tipikisht, ata që shkojnë në SBA nuk është e shkojnë vetëm për pushime, por takojnë edhe familje. Edhe festat e fund vitit, për kulturën tonë janë qendrore. Ne e kemi të organizuar mblidhje me familjen. Edhe trendi që është në këto vitet e fundit nuk është më i thithë Shqipëria të gjithë të vinë në fole, por udhëton ai që ka mundësi më shumë për të udhëtuar, ose kush është më pak i ngranuar me punë, me impenjime në vendin e origjinës, edhe SBA-ja në këtë periudhë tërheq. New Yorku, Boston, Chicago janë shumë popullor për ata që kanë mundësia, sepse është një përqindje shumë e vogël e njerëzve që kanë edhe vizat për të shkuar, por edhe mundësi financiare, se kostot e Amerikës në vitet e fundit kanë katapultuar. Nuk është më Amerika që ka qenë, kështu që nëse flasim për Lapland si një vend i shtrenjtë, do të kushtonte pothuajse për person për të shkuar në Amerikë për një udhëtim të ngjashëm, kështu që megjithatë, është një destinacion ku për ata që kanë mundësi e kërkojnë, sepse Amerika dhe Kanadaja së bashku, jo vetëm Amerika, kanë një qasje tepër të ngrohtë gjatë festave të fundvitit, e ndjen atë atmosferën në ajër të themi. Nuk është thjesht tregtare, sepse normalisht janë edhe vende që janë të komercializuara shumë, por edhe vetë njerëzit e kanë atë festën më të madhe të vitit, edhe ndjehet ajo ngrohtësia e gjithandej edhe në vendet e jashtme edhe me familje, domethënë është një periudhë e vitit ku gjithçka ndjehet pak më mirë, gjithë ato stres që kemi kaluar në gjatë vitit, sikur qetësohen drejt festave. Cilat janë grup moshat që udhëtojnë më shumë, kryesisht për festat e fundvitit, por jo vetëm, në eksperiencën tuaj? Ka shpërndarje. Mund të them që të gjithë ata që kanë mundësi të udhëtojnë, do të udhëtojnë. Edhe sigurisht ata që kanë mundësi më shumë janë mosha e mesme e sipër, pasi sigurisht kanë pas edhe më shumë kohë që të ngrenë kapitale dhe të udhëtojnë. Por me rinin ka një qasje masive në krahasim paktën me rinin tonë të hershme, që ka udhëtime shumë, janë udhëtime ekonomike, kanë tendencë të jenë shumë të pavarur se sa grup moshat më të mëdha. Kanë qefet edhe për këto udhëtimet me një natëfjetje ose edhe pa natëfjetje, të shfrytëzojnë këto udhëtimet low cost, shkojnë deri në Rom, shikojnë Christmas market, bëjnë pak shopping edhe kthehen në darkë në shtëpi apo flen të shtunën
në destinacione dhe kthehen të dielën darkë. Domethënë, këto udhëtimet e fundjavave janë bërë shumë popullore mes të rinjve. Të rinjt preferojnë edhe këto destinacionet e rajonit, me dëbor. Shikojmë që autobusët me këto turet që është Brezovica, Prevalla, Kolashina mbushen përparësisht me mosha të reja, pasi janë edhe me kosto ekonomike. Kështu që ka shpërndarje dhe predispozita është që gjithkush që mundet të udhtojë do ta marrë mundimin për të udhëtuar. Dua të kthehem dhe të vi në Shqipëri. A ka në Shqipëri turizëm dimëror? Pra në cilat qytete të vendit po preferohet të udhëtohet më shumë? Tani, kjo është e ndarë. Në periudat e festave ka një qasje masive drejt destinacioneve qoftë Korça, por jo vetëm, edhe në Alpe, në Valbon, në Thes, edhe Shkodra, Burarej bëra një analizë për efekt emisionit sot dhe të kapaciteteve akomoduese edhe në Shkodër ishin plus 90% e zauruara. Korça mbi 94%, Vlora gjithashtu ishte plus 90%, Tirana plus 90%, Durrësi plus 90%, kështu që kjo tregon që për festa jemi plot. Ka të bëjë shumë edhe kthimi i familjeve emigrante, se tani në shtëpit janë ato që janë, njerëzit kanë qejf të kenë komoditet, jo nevojshmëri që kthehen në shtëpitë e familjes, edhe ngjihen gjithë në një shtëpi, kështu që marrin edhe hotel kur vinë. Ndërsa jashtë festave shikojmë që ka një preferencë për destinacionet malore që organizohen me grupe, me operatorët turistikë siç jemi ne, siç është Korça, Voskopoja, Përmeti, edhe Gjirokastra, bëhet Unaza e Jugut, bëhet gjithashtu edhe Prizren Valbon në formë unaze, por kur ka të borë tani në dimër nuk është më trageti i Komanit, kështu që vajtja dhe ardhja bëhet nga Kosova. Është gjithashtu Vermoshi, për sa kohë rrugët janë të hapura, gjithashtu në tërësi, do të thënë këto janë me ture të organizuara. Janë më shumë, paga shumë rajonin. Ju kuptoj, qytetet që ju përmendët janë më shumë prenotime të cilat janë bërë nga qytetarët shqiptar duke udhëtuar tek këto qytete të tjera, pra po them për shembull nga Tirana zgjedhin të shkojnë të festojnë Krishtlindjen edhe vitin e ri në qytetin e Korçës, në Vdardh, në Voskopoj, apo në Gjirokastër, Shkodër dhe këto vende që u përmendet, apo janë edhe të huaj, pra turistë të huaj që e ka njohur Shqipërinë dhe zgjedhin ta kalojnë natën e ndërrimit të viteve ose festat e fundvitit në këto qytete? Në këtë periudhë të vitit, nuk ka shumë të huaj që vinë të organizuar me operator turistik me grupe, janë ato që ne quajmë individual. Ndërkohë që ka të huaj nuk është se kemi një raport që ta masim saktësisht sa është përqindja e të huajve dhe sa është përqindja e shqiptarëve. Po në këtë temë faktikisht mua do pëlqente si operator, se duke qenë se ne festat e fundvitit i kemi qendruar jo thjesht Krishtlindje, por veçanërisht vitin e ri. Dhe viti i ri nuk është aq popullor dhe nuk festohet aq thellë, aq pasur sa që festohet në Shqipëri në vende të tjera të Evropës. Unë do doja që ne faktikisht ta ndërtonim brend festimin e vitit të ri në Shqipëri dhe të thithnim të huaj pafund si në mes të zonit verës, sepse ka shumë për të ofruar dhe sot ne jetojmë, kam thënë dhe më parë, jetojmë në një kohë që njerëzit nuk vuajnë për të parë një destinacion, por vuajnë për një eksperiencë dhe të futemi të ato eksperiencat autentike, vitin e ri ne mund të themi me plot gojë që e zotërojmë, kështu që është një moment i mirë për të bërë edhe një brandim të destinacionit të Shqipërisë. Do shikojmë, në janar mund të shikojmë se sa ishte përqindja e të huajve në raport me shqiptarët apo emigrantët e kthyer në familje, do të thënë cila është përzierja. Por në këto momente nuk kemi një raport objektiv që të themi. E qartë, ju kuptoj. A ka abuzime të çmimet përgjatë sezonit të festave, qoftë në net qëndrimet, qoftë në prapë për të kthyer te ky brendi që ju thoni, tek darka gala, mbrëmja gala e natës së ndërrimit të viteve, tek shërbimi, po them në për hotele, ka një diferencë çmimesh? E ndjeni, e keni hasur? Rritje çmimesh ka, sepse po të marrim këto restorantet e mëdha qendrore në Tiranë, veçanërisht ato që janë me emër të lartë, bëhet fjalë për darkën për person të 200 euro. Këto janë shifra të papara për tregun ton, se gjithmonë të themi sipas vendit bëhet kuvendi. Për shqiptarët këto janë të shtrenjta.
e kuptojmë që në Paris nuk konsiderohet diçka e shtrenjtë, por ne nuk jemi në Paris dhe nuk jemi me të ardhurat e Parisit. Unë vetë jam në biznes edhe në rregullat e biznesit, biznesi gjithmonë do të maksimizoj fitimet, por duhet të jetë shumë i kujdesshëm në mënyrën se si ecën përpara, sepse mund të fitosh shumë sot, por nuk ke asnjë gjë për mot, sepse biznesi varet e qëndrueshmëria, jo te momenti. Kështu që fatkeqësisht nuk ekziston një mekanizëm, se kjo është edhe gjithë arsyeja, domethënë gjithë koncepti i tregtisë së lirë që gjithë secili e vendos kërkesë oferta e plotson boshllëkun e çmimit, por kjo ngelet në duart e vetë subjekteve të biznesit që të jenë të kujdesshëm në mënyrën se si bëjnë biznes. Në momentin që shfrytëzojnë momente të tilla, çfarë bëjnë? Është largohen njerëzit, largohen masat. Se me të vërtet një restorant i mirë në Tiranë mund të marrë 200, 300 dhe 400 euro natën. Se mos ta bëri shifrën. Por ngre brendin e papërballueshmërisë financiare, që kur të vinë festat e radhës, unë dhe tjetri që jemi njerëz normal, as nuk e marrin mundimin që të shikojnë për brenda Shqipërisë, por me një herë që në shtator, tetor, themi, okay, ku do shkojmë për festat e fundvitit? Ose do rrim shtëpi, ose do udhtojmë, do ta vendosim që atëherë. Domethënë, këtu duhet luajtur me të vërtet me hapa shumë të kujdesshëm, por nuk kemi se si ta imponojmë. Ngrihen çmimet, ngrihen. Është e drejtë as pak. Po kjo është realitet. Po sa I përket shteteve të tjera, çfarë do t'ju sugjeronit ju shqiptarëve për të udhëtuar jashtë? Në eksperiencat që ju keni kaluar ndoshta? Në eksperiencë që udhëtimet janë shumë personale për nga tipologjia, sepse ka lloje të ndryshme udhëtimesh. Në varësi të stilit të jetesës që ke në vendin ku banon, si që jemi ne këtu në Tiranë, që Tirana është goxha hektike si vend, është e zhurmshme me intensitet të lartë, është normale që të duash një vend të qetë dhe kur ke aftësi financiare pse ikë në një vend me diell, aq më tepër këtë vit kemi edhe 3 chartera që janë në Sharm el Sheikh me 5 ditë pushime, kështu që ai është një destinacion I thjesht, pa vrarë mendjen, shkon, çlodhesh, rikarikohesh, edhe vjen prap deri në verë, domethënë e ke plotësuar atë, le të themi, boshllëkun e qetësisë, rikarikimit. Po ka nga ata që kanë qef të kenë pushimet aktive, ose thjesht të bëjnë atë që quhet pak a shumë si check-in për stories, kjo është një term base I cekët në vetvete, por parimi është që të shikoj sa më shumë vende me një udhëtim, edhe nuk ka asnjë gjë të keqe në këtë mes. Ajo që unë sugjeroj është më mirë fokusohu në fundjava me një natë qëndrimi ose 2 netë qëndrimi edhe ndërro qytetet. Në këtë periudhë të vitit është me të vërtet fantastike të udhëtosh drejt Evropës. Nuk e konkuron asnjë vend tjetër për sa më përket mua Evropën për këtë periudhë të vitit. Ka aktivitete pafund, ka atmosferë shumë të këndshme, është plotësuese. Për ata që duan borën, me të ardhur janari, nuk ka nevojë të udhtojnë shumë larg apo shtrenjtë, sepse sigurisht që Alpet e Zvicrës dhe të Austrisë janë fantastike për të shkuar për të bërë ski, për të pas një eksperiencë të bukur në resorte të kuruara, por këto nuk janë të nevojshme nëse nuk ke kapacitet financiar. Mund ta bësh edhe shumë thjesht, edhe me makinën tënde mund të shkosh në Brezovit, në Bog, mund të shkosh në Mavrov, mund të shkosh në Kolashin, mund të shkosh edhe në Dardë, fle në hotel në Korç, edhe shkon edhe bën ski në Dardë. Domethënë, ka shumë mundësi për të gjitha preferencat. Thjesht, a ka mundësi financiare dhe a ka kohë. Për ata që ndjehen për të bërë aventura, le të themi, në destinacionet largëta, Azia është për mua një nga destinacionet më të bukura, të vizitosh Tajlandën, Balin, këto janë destinacione që mund të bësh atë udhëtimin e formatit e ekskursion, të shikosh sa më shumë, po kërkojnë më shumë kohë dhe më shumë financa. Janë zgjedhur këto destinacione nga shqiptarët gjatë muajit dhjetor? I shikoj si të ezauruara në këtë pikë, sepse janë ato destinacione që tipikisht njerëzit duan t'i bëjnë një herë. Edhe në këtë pikë ka një reduktim, jo ngritje. Ka pasur një fluks para 2 vitesh, midis 2 dhe 3 vite më parë, pak a shumë.
Tajlanda, Maldivet, kanë qenë shumë popullore. Po gjithë ata që shkuan e ezauruan atë ndjenjën e brendshme për ta parë, kështu që ato janë dhe destinacione të shtrenjta, nuk është se janë shumë të nxitur njerëzit për t'i përsëritur shpesh herë. Dubai ka qenë ai destinacion që thithte masa deri në pranverë, por edhe ajo ndaloi se u ngritën çmimet, Wizz Air ndaloi fluturime me Abu Dhabin. Kështu që nuk përballohet shumë financiarisht. E kuptoj. Faleminderit zoti Laqishit me MCN informacione dhe që shpërndat disa informacione shumë të rëndësishme. Faleminderit ju, natën mirë.